Tëftuarit e radhës në familia 7 janë një çift simpatik, një çift që përballë viteve dhe sfidave e kanë ruajtur fort dashurinë e tyre. Ka shumë çifte që nuk besojnë tek dashuria e vërtetë. Unë mendoj se ajo ekziston. Në studio me Sokol dhe Mirela Zefi, prindër të tre fëmijëve, diskutojnë për martesën dhe sfidat e saj. Mirë se na erdhët në studio. Mirë se jeta. Këtë herë për këtë intervistë shumë të veçantë, flasim për martesën tuaj, për sfidat, për fitoret tuaja. Sa vite martesë keni? Në gusht bëjmë 23 vite. 23 vite. Po, ju nuk jepni në fakt që keni 23 vite martesë, sepse dukeni shumë të rinë, e këtë duhet t'ua them. Sokol, si do t'a cilësoje ti rrugtimin tënd të martesës deri tani? Një aventurë që ka patur brenda të gjitha gjërat që parashikon një aventurë të papritura, gëzime, sfida, betejë. Por që në fund, dashuria ka triumfuar dhe vazhdon të triumfoj dhe ja ku jemi sot. Mirela, undoja edhe mendimin tënë se si ka qenë martesa gjithë të vite, për kufizimin. Nëse do bashkosha me, nëse do thoja që bashkohem me mendimin e Kolit, do t'ishte fjala e duhur, sepse në fakt ashtu ka qenë edhe për mua, ka qenë një udhtim plot aventura të bukura. Edhe sfida, edhe shumë qëra të tjera që erdhën rrugës, por që ka qenë një aventurë interesante. Po, do doja të shikonim këto foto në ekran, le të kthehemi prapa në kohë. Na tregoni pak për emocionet e kësaj dite. No. Shumë kujtim i bukur. Më elegant keni qenë? Kemi qenë shumë më elegant. Si u njohët njëri me tjetrin? Ka qenë viti 94. Kemi qenë të dy shumë të rinjë. Ishim nisur për konferencë në Tiranë, ose kishim ardhur për konferencë në Tiranë. Dhe më mend që pika takimit ishte tek Sheshi Skënderbeu. Dhe shkojmë atje pa e ditur, pa u njohur akoma, thjesht duke ditur që do ishim besimtar. Mirela ishte aty bashkë me një shoqe. Kjo ka qenë edhe kontakti i parë dhe ajo dashuria me shikim të parë ku unë thash kjo do të ishte personi për cilin e vlen për të luftuar. Edhe kemi qenë shumë të rinë. Dhe Zoti ju bëri bashk. Zoti na solli bashk pas shumë. Pa. Mirela, si kujton ti atë ditë, ditën e dasmës? Dita e dasmës, në fakt, ka qenë një nga ditët më të bukura. Pa tjetër, do me thënë, nëse do të thonim kështu do të ishte shumë klishe, sepse të gjithë po thuaj se e thonë që ka qenë një nga ditët më të bukura, më të veçanta, më të ralla. Por në fakt, për mua ishte sa e bukur, aq edhe e dhimshme, si ditë. Mbaj mend, edhe sot nëse do të shikojmë kasetën e dasmës prapë, ose gjëra të tilla, mbaj mend që kam qarë, po nuk kanë qenë lot mërzitje, do me thënë, për faktin, për hapin që po hidhja. Po, kam qenë shumë e lidhur me prindrit. Unë jam rritur, jam vajzë vetme, jam rritur vetëm me ta. Kam qenë si drita e syrit të tyre dhe nga një anë, do me thënë, më dhimte zemra që po i lia vetëm të dy pastaj. Më duket sikur po i braktisi ata të dy, do me thënë, ata ishin si... Ky ka qenë momenti, një nga momentet më të vështira. Po, është moment emocionues për çdo vajzë që del nuse nga shtëpia. Kjo s'diskutohet. Më tregoni pak, e ndërsa vazhduat kurorëzimin e kësaj martese, sigurisht që martesa dhe jeta në çift ka ulje ngrite, ka edhe sfidat e veta. A patet momente friksimi se gjërat do të, martesa juaj do të dështonte rrugës? A jeni përballur me sfida si çift? Nëse do të thëshim jo, do të gënjeni. Jemi përballur me sfida nga më të ndryshmet. Por mendoj ajo cilësia që kemi patur në martesën tonë, paktën ka qenë për mua angazhimi im. Unë jam tip që më pëlqen të mësoj dhe kam vëzhguar jetën e prindërve të mi dhe jam përpjekur të cilësoj gabimet dhe të mirat e martesës së tyre. Në anë tjetër kam parë jetën e shumë të tjerëve në martesën e tyre dhe jam përpjekur që ato gjëra që ishin të dukshme, gabimet të mos i lejoja dhe të mos i bëja në martesën tonë. Kjo na ka ndihmuar që të jemi të fokusuar në martesë dhe sigurisht që të gjitha sfidat pastaj janë përkthyer në fitore përgjatë udhëtimit në martesë. Po, si jeni munduar, Mirela, ta keni komunikimin mes njëri tjetrit? Sa sinqeritet ka pasur?
me si ush. Komunikimi, le themi, është arma jone fort. Është pika jone fort në martes. Gjithmonë, që nga fillimi, kemi ndërtu këtë lloj besueshmërie, kemi qenë konfidencial me njëri tjetrin, kemi qenë, edhe vazhdojmë të jemi, sërish, domethënë, e mbajmë komunikimin si një nga shtyllat e marrëdhënies tonë. Gjëja që kam vlerësuar jashtëzakonisht shumë gjithmonë te Koli, domethënë, ka qenë fakti që asnjëherë nuk ka qenë vetëm ai bashkëshorti brenda kutizës, pra që të ruaj atë pozicionin e tij si burr, po e kam vlerësuar gjithmonë, domethënë, faktin që ka qenë si vlla, faktin që ka qenë si shok, faktin që ka qenë aty për mua në çdo kohë, edhe çdo lloj komunikimi brenda nesh e ka kaluar cakun bashkëshorte, domethënë, ka qenë për te. Edhe prandaj them që nëse do ta kapnim në këtë pikë, do thoya që kjo është shtylla jonë e fortë. Po, Sokol ka shumë probleme mes çifteve, por cili do të ishte problemi numër 1 që ti nuk do ta toleroje në një marrëdhënie në çift? Mendoj që nëse do të ishte për problemet, ka të fushave të ndryshme, po në fushën e moralit do të ishte diçka që s'do ta toleroje, nuk do ta pranoja, ose do të ishte e vështirë për të përballur me të. Kjo do të ishte një, dhe në fakt kjo është baza kryesore, se nëse humbet besimi mes një çifti, po unë do doja të dija, a mjafton vetëm dashuria në një marrëdhënie? Kush janë disa nga pikat forta që mbajnë një çift? Shiko, unë mendoj që nuk mjafton vetëm dashuria. Dashuria mund të jetë sinjali, dashuria mund të jetë ajo që e ndez motorin, e fillon një marrëdhënie, her pas here shuhet dhe ndizet në varësitë e cejakëve të jetës bashkëshortore, por për mua personalisht e thashë edhe pak më parë, kur kemi ardhur tek martesa, e unë e kam parë si një vend pune, ku vazhdimisht duhet të investosh që ta mbash, ta ruash dhe pa tjetër ta forcosh pastaj dhe ta pasurosh ko pas kohë në varësitë të rrjedhës si merr martesa. Po, do doja të dija pak Mirela pjesën tënde, cilat kanë qenë sfidat e tua si grua në krahët bashkëshortit tënd? Lidhet shumë me karakterin tim, në fakt, lidhen sfidat. Sepse në momentin që ne jemi njërë me Kolin, edhe në fillim të martesës, ne ishim shumë të rinj në fillim të martesës tonë, kështu që le të themi akoma nuk ishim maturuar dhe pjekur për t'i kuptuar gjërat në një këndvështrim më të gjerë. Duke qenë natyrë pak e hedhur dhe natyrë që doja që të më jetë e imja, ndoshta ky ka qenë një nga problemet edhe sfidat më të mëdha në fillimet tona. Domethënë fakti që e kisha shumë të vështirë që të mos më ecte mendimi im ose ajo që un kisha dëshirë. Kjo ka qenë një nga ato sfida të mëdha të fillimit. Nëse do të qëndronim tek si pjesë madhore, domethënë, prandaj them që lidhet shumë me karakterin. Pastaj normalisht maturohesh, rritesh, i shikon gjërat në një këndvështrim tjetër. Edhe po ta themi kështu në thonjza, u zbuta në këtë drejtim. Por sa tolerant keni qenë me njëri tjetrin ose sa tolerancë duhet ketë mes një çifti? Mendoj që fjala tolerancë është shumë e gjerë për të përkufizuar marrëdhënie. Sigurisht që jeta e secilit, qoftë bashkëshortore dhe individuale, përballet me mëkatin, përballet me sfidat, përballet me betejat çdo ditë. Dhe për neve të paktën kemi ndërtuar këtë lloj tolerance aq sa Perëndia na ka falur neve, duhet të falim ne njëri tjetrit. Besoj që kjo kur themi të këfjallim, jemi duke thënë edhe pranuar, edhe duruar, edhe pastaj ndimuar për të kapërcyer atë fush apo atë situatë që është fatur përballë. Kjo që mendoj që kjo ka qenë parimi mbi tolerancën, ku ne kemi toleruar gjërat që nuk kanë qenë të dëmshme, por kanë qenë ndikuese në marrëdhënien e martesës. Po,
Sot është rritur edhe numri i martesave që popsojnë krisje, nëse mund themi kështu, edhe kanë kaluar edhe deri në divorc. Kush mendoni ju se janë disa nga shkaqet që lidhen me këto? Po, shkaqet janë nga më të ndryshmet. Domethënë shkaqet variojnë, ne jemi koshient që duke filluar nga detajet më të vogla, mund të fillojmë me një mosmarrveshje të çastit edhe gjërat degradojnë në problematika shumë më të mëdha. Por mendoj që nëse një nga shkaqet që unë shikoj shumë të thellë në këtë aspekt është akumulimi i gjërave. Në momentin që problemet akumulohen, ndjenjat negative akumulohen dhe grumbullohen dhe mbyllen, kur nuk ekziston ajo guximi ndoshta, nuk ekziston guximi për t'i folur, për t'i trajtuar në çift, mendoj që kjo bëhet si një gangren brenda një marrëdhënie. Sa më shumë që ta lësh, sa më shumë që ta mbash aty brenda, ajo aq më tepër e shkakton, e gryen plagën deri në momentin që nuk dhe arrin në një përketësim jashtëzakonisht shumë të fortë. Dhe pastaj është në dorën e të tjerëve sa do të jenë në dorën e çiftit, sa do të jetë gati që të luftojë për të marrë me rrënjën e atyre problematikave të akumuluara. Po sa shpesh, ha? Jo për të shtuar, po ndoshta për të theksuar diçka. Nuk e harroj kur momentin kur neve kishim vendosur për të martuar. Po. Mirela ishte akoma në gjimnaz, në vit të 4. Babai i një shoqes Mireles më kërkon të takoheshim për të më këshilluar për të mos u martuar kaq shpejt. Edhe me mbaj mend si tani takimin një burr babagjan për cilin gëzoj respekt edhe sot e kësaj dite. Dhe më pyeti, edhe në dërt të tjera i kam thënë këtë gjë dhe besoj kjo është një mendësi që vjen nga tradita familjare, që ne jemi fut në martesë për të mos dalë më prej saj. Besoj duke patur këtë lloj parimi dhe mendësie në mendje, që martesa është diçka e shenjtë, është diçka vërtet serioze, një vendim jetë që nuk mund të kthehet mbrapsht. Dhe sigurisht që gjatë 23 viteve të martesës, do të gënjenim nëse do të thonim që s'kemi menduar, por kur jemi kthjelluar, pastaj kemi thënë ne kemi hyrë për të mos dalë më jashtë, dhe kjo ka qenë motoja që na ka ndihmuar pastaj për të ulë dhe për të sheshuar dhe për të marrë me ato gjëra që janë ngritur si një gur apo si një pengesë në marrëdhënien e përditshme. Sa shpesh e keni falur njëri tjetrin? Sa e rëndësishme është falja në një çift? Sa shpesh? Kjo pjesë po flasun e para sepse e thash në fillimet tona sidomos, kjo ka qenë pjesa më problematike tek unë. Do të thënë isha aq krye lart në egon time të brendshme, sa i kisha shumë të vështirë të thoja më fal. Edhe nga ana tjetër, Koli ishte shumë i gatshëm për të kërkuar falje, biles edhe atëherë kur fajn isha e vetëdijshme, isha ndërgjeshme që e kisha unë. Koli ishte personi që e dhuronte faljen apo thoshte më fal shumë më kollaj. Gjë që mua shumë herë e mbaj mend, domethënë për të qeshur sot, po atëherë më irritonte më shumë se thoja pse duhet të më thuash ti më fal kur gabimin e kam unë në këtë rast. Kështu që kemi, domethënë te Koli nuk e kam parë asnjëherë këtë problem, problemin e faljes apo të thënit më fal. Ky problem në marrëdhënien tonë më tepër ka qenë tek unë. Por e keni plotësuar njëri tjetrin, dikush ka falur më shumë dhe ja ku jeni bashkë sot. Patjetër. E këto gjëra ndodhin. Është e rëndësishme. Patjetër. Më tregoni pak edhe se sa rëndësishme ka qenë momenti kur ju bët prindër me fëmijën e parë, sot jeni prindër të 3 fëmijëve. Sa e rëndësishme është kur një familje konsolidohet në këtë lloj forme, vinë edhe fëmijët? Përgjësia për ta mbajtur këtë familje bëhet më e madhe sigurisht. Na vjen për qeshur, sepse si që përmendim disa herë u martuam në një moshë shumë të re, dhe ne kishim vendosur që do të rrinim të paktën 3 vjet pa fëmijë, dhe presioni nga familjet ka qenë i dukshëm gjatë gjithë kohës në lidhje me fëmijë. Sigurisht kur kemi kuptuar që presim një fëmijë ka qenë një kompleks emocionesh.
Unë jam tipi ndjeshëm, lotoj shpejt dhe më mend që kam lotuar dhe pastaj ka qenë një barrë në lutje e vazhdueshme përpara Zotit për fëmijët që do të lindte pa ditur edhe nuk e kemi ditur e djalë apo vajzë deri kur e kemi marrë në krah. Po, fëmijën e parë. Po. Dhe besoj që ka qenë kompleks emocionesh, përgjegjësie, përgjegjshmërie, jetonim në kushte ekonomike jo të përshtatshme për të patur një fëmijë, në atë kohë mendonim se si do të siguronim bukën, si do të ushqenim, si do të ushqeshim. Ka qenë një kompleks emocionit, por gëzimi i mbyti të gjitha. Unë mbaj mend që jetoja shumë shpesh Elisës në atë kohë, vajzës sonë të madhe, se dim se si kemi ndejt aq kohë pa ty. Elisa ishte shumë fëmijë lozonjare, e qeshur, këndonte, recitonte gjithkohon, na e mbushte gjithkohon zemrën. Ishte televizor i shtëpis. Po, fiks, ishte televizor i shtëpis, po do më thënë tham, si kemi ndejt. Fëmijet janë bekim, Zoti ju ka bekuar me tre fëmijë. Po. Më tregoni pak, që kur u njohë dhe u martuat, ishit besimtar të Jezusit. Sa ka ndikuar marrëdhënia juaj tek Zoti për të mbajtur këtë martesë të fortë e të qëndrueshme? Duke ditur që të duhet të shkosh tek Zoti e të ecësh edhe sipas fjalës së tij, që thotë ndero burrin dhe gruan tënde. Ndoshta një nga ato dëmët në marrëdhënien martesore është përdorimi i teksteve biblike në raport bindje dhe në nënshtrimi me njëri tjetrin. Sigurisht ne jemi njohur edhe rritur dhe zhvilluar në jetën tonë martesore brenda kishës në besim, po kemi vendosur dhe marrëdhënia jonë ka qenë patjetër në standardet e marrëdhënies që Bibla nën kupton dhe mëson, por jemi përpjekur dhe kemi dashur që motoja, ndoshta edhe vargu arsye pse kam marr Biblën me vete sot që na ka shoqëruar në fakt që në fillim të martesës tonë është Mateu 6:33, që thot, kërkoni para si gjithash mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e ti, dhe gjithë që tjetër do të ushtohat. Kjo ka qenë edhe në marrëdhënien tonë, kur ne kemi parë tek njëri tjetri, kemi parë si mund ta kërkojmë dhe nderojmë Perëndin dhe të japim lavdi Perëndis në jetën tonë, në marrëdhënien tonë, në dëshminë tona, në sjelljet tona, dhe mbi këtë kemi ndërtuar pastaj edhe hapat që kemi hedhë në martesë. Po sa e rëndësishme është lutja në çift, edhe të kapësh dorën e partnerit e të lutesh përpara Perëndis. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Në fakt diçka që do ti bashkangjitesi asaj që tha Koli për ndikimin që ka pas besimi në jetën tonë, e mira jon, bekimi në jetën tonë ka qenë që kemi nisur rrugtimin tonë me Zotin në moshën e adoleshencës, të dy. Pra, që kur ishim adoleshent, sa po fillonim të ndërtoheshim në ato bazat tona, Zoti na mori edhe filluam një jetë të re në parime të tjera, në parime biblike. Kështu që e ndërtuam jetën tonë dhe filluam ta shikonim edhe martesën tonë nën këtë dritë. Pra, nuk i çuam syt drejt botës apo familjeve tona si kishim parë në shembujt ton real, por vendosëm që drita jon, pasqyra jon të ishte në atë që ne do të shikonim edhe do të kuptonim përmes shkrimeve, përmes Biblës. Kështu që ecuria edhe gjëra që kanë rrjedhë më pas, patjetër që kanë qenë shumë të lidhura në këtë aspekt. Për t'i dhënë përgjigje e pyetjes për lutjen, në çdo sfit, në çdo betej, në çdo gjë, kemi parë se si Zoti i është përgjigj lutjeve, se si Zoti na ka mbrojtur edhe është kujdesur në mënyrë supernatyrore kur ne kemi bashkuar atë duart edhe kemi ul gjunjët bashk edhe jemi lutur për para ti. Në fakt, nuk e kisha menduar Nela për ta ndarë këtë, po një nga momentet më të rëndësishme që ne kemi parë në jetën tonë, martesën tonë, bekimin e lutjes, ka qenë kur prisnim Elisën, vajzën tonë të parë, sepse ishte gëzimi i parë, ne folëm për fëmijën e parë, me zor po e prisnim, po
shtatzania pati probleme, do më nuk isha probleme gjatë shtatzanis dhe rezikonim që ta humnim Elisën. Edhe ajo ka qenë një nga momentet ku besimi ynë është, le themi, është provuar, edhe jemi ullë dhe kemi qarë, kemi kërkuar Zotin me ngashërim, kemi kërku bekimin e ti, mbrojtjen e ti mbi jetën e Elisës, që Zotit mos se lejonte që ta humbisnim. Shtu që... E pa dorën e Zotit edhe... Sigurisht. E pam dhe në fakt... Sot është pritur gëzon shëndet. E pam dhe në fakt që atëherë pa lindë Elisa akoma ne thamë që nëse do t'jetë vajzë, do t'a ketë emrin Elisa sepse kuptimi saj është Perëndia shpëtimi im. Edhe ishte si një përgjigje e asaj lutje që ne i kishim bërë Perëndis së bashku. Nëse unë do t'a përkufizoja vetëm me një fjalë, është i rëndësishëm sa frymarrja. Ne nuk mbështetemi në menqurinë as në urtësinë tonë për ato vlerat që kemi në martesën tonë. Lavdia i përket Perëndis. Besoj dhe jemi në një frymë në këtë gjë që Perëndia është mediatori i martesës dhe i familjes. Dhe nëse nuk e bën Perëndin partner në këtë marrëdhënie kaq intime, është e vështirë që t'ia dalësh. Kështu që besoj që lutja dhe koha me fjalën kanë qenë faktorët kryesorë që kanë ndikuar në martesën tonë. Po, cila... Dhe që vazhdojnë të ndikojnë. Po, pa tjetër. Cila do t'ishte një këshill për ato çifte që duan të martohen? Kur më pyesin për martesën, unë jam i bindur që martesa është një vendim shumë i rëndësishëm. Vraponit futin e brenda, pra është bukur. Sigurisht që është një aventurë jo pak e rrezikshme. Këshilla është serios. Pra nëse mendon të futesh në martesë, duhet të jesh serios. Duke menduar që je duke përkushtuar veten tënde, por je duke futur në këtë përkushtim dhe një person tjetër, pra është dy anëshëm. Dhe çdo veprim i joti apo mos veprim i joti nuk është duke ndikuar më vetëm veten tënde, por edhe tjetrin, dhe kjo tregon vlerën dhe vlerësimin që ti jep partnerit në martesë dhe pastaj angazhimi për t'i bërë të bukura ditët e martesës janë shumë të rëndësishme. Nuk e harrojmë kur një moment ku një miku jon në moshë krejt të re, ishte 52 vjeç, ndroi jetë në mënyrë krejt të papritur. Natën e Krishtlindjeve, çifti kishin ngrënë darkën, gruaja shkon në krevat, burri qëndron në koltuk dhe kur gruaja zgjohet natën e gjen burrin të vdekur. Dhe nuk e harroj kur gruaja na thot këtë fjalë. Që bëjni jetën të lumtur. Thojani ç'keni për t'i thënë partnerit, sepse nuk e din çfarë sillën nesër. Dhe unë besoj që nëse ne futemi me këtë lloj druajtje në marrëdhënien e martesës, pra që ta bëjmë çdo ditë të bukur, dhe t'ja themi ato fjalë që duam t'ja themi partnerit, do të na ndihmojnë për të shkuar deri në fund të udhëtimit. Po, e duke qenë se jemi dhe në javën e martesës, libreria e qendrës Stefan që ju drejtoni, a ka ndonjë libër që ju na e sugjeroni për ta lexuar? Janë disa libra në fakt që flasin për martesën, po ne i ftojmë të gjithë ata që janë të interesuar që të vinë dhe t'i shikojnë edhe më nga afër. Po do ndalonim specifikisht vetëm tek njëri prej librave që është ofert pikërisht për këtë javë, për javën e martesës. Është libri Arti i Martesës së Lumtur, është një libër shumë interesant, trajton temën e martesës në dimensione shumë të stella dhe të mira, të nevojshme, që çdo çift duhet të shkoj për mes tyre. Dhe ky libër në fakt në këtë kohë vjen me ofertë, nëse merret ai libër, është djatha re studimore që ka një vlerë për 1500 lekë të reja, vjen dhuratë me të. Vjen bashkangjitur si dhuratë. Bashkangjitur me këtë libër. Po. Do të ishte me shumë interes për ta pasur, për ta lexuar dhe librin, por për ta marrë edhe këtë dhuratë. Po. Sokollu, ju falenderoj Mirela, faleminderit. Mbetet gjë tjetër vetëm se t'uroj shëndet, e jetë gjatë dhe ta gëzoni dashurinë tuaj me gjithë familjen, me gjithë pjesën tjetër me fëmijët tuaj. Shumë faleminderit. Perëndia t'u bekoj.
Faleminderit. Urimet më të mira edhe në jetën tuaj. Ju falenderoj. Mendoni pak se në cilin statusimi tuaj martesor jeni. Shkoni përpara Perëndisë dhe ndani zemrën për gjëra që nuk shkojnë mirë. Shpresoj që në këtë program të keni marrë një mesazh të bukur, një këshill, megjithëse eksperiencat e çifteve nuk janë të gjitha njësoj. Në fakt ai që nuk ndryshon dhe tashmë është provuar, është se dashuria nuk është vetëm një ndjenjë, por një vendim për ta mbajtur e dashur deri në fund atë që Perëndia ka caktuar për qenë burri apo gruaja jote. Kalofshi bukur, takohemi javën e ardhshme.